Përmes një fondi prej 105 milion eurosh synohet zhvillimi i turizmit në të paktën 4 rajone të Shqipërisë. Në prezantimin e nismës për Beratin, Korçën, Shkodrën dhe Fierin, ministri Blendi Klosi ka theksuar se investimet do të jenë kryesisht në infrastrukturë, duke bërë të mundur që çdo zonë rurale të jetë e prekshme për vizitorët. Ky projekt është shumë i rëndësishëm, pasi nëpërmjet këtij bashkërendimi të fondeve të qeverisë shqiptare dhe fondet e ardhura si kredi nga Banka për Zhvillim Evropian, por dhe nga fondet që vinë si grant nga Bashkimi Evropian, ne do të kemi shumë mundësi që të investojmë në dy aspekte. E para, shumë rëndësishme, infrastruktura. Dhe po ashtu, në kuadër të investimeve që kemi me këtë projekt, pjesë të fondit garancisë shtetërore, ne ta kalojmë për turizmin. Financimet në infrastrukturë do të synojnë zonat ku tashmë ka zhvillim të hotelerisë apo të industrisë së agroturizmit.